Ambasadori Amerikan Gjev Hovenjer ka folur sërish për qeshtin e milen radojqis të sumi që ndodhi në Bajnsk. Hovenjer për sëriti se e dënën atë qëfar ka ndodhur. Sa i përket lëshimi të urdhër aresit nga Interpoli, për milen radojqis, ambasadori Amerikan u shpesë nuk e di se të ti përgjigje të Serbjek se kërkese. Ne e dënën qëfar ka ndodhur në Bajnsk. Shëbëa beson se të gjithë të përfshirët në sumi kriminal duhet të mbajnë përgjegjës ne presin që këtë ndodhë. Unë nuk e disë si sërbjetet i përgjit rrët në test Interpolit për adoj që i shtahove njërë. Ambasadori shtoj se rrët në tjes që lëshon Interpolit i është pësni qeveri që potencialisht a rrësën në basën i përzesi ligjor të një vendi. Kujtëm se ditë më par nga Interpolit nuk kanë dashu të komentojnë specifikisht për rrësën e rrë adoj Ju lutëm, vini rezë organizata nuk komenton për rrësë ose individ të Ju kështë të kontaktoni autoritetet për kase komtare, në përgjigjën e Interpol